Maestro Armando Closer. Wow, ai vërtet që nga karizmatik. Ka të të rije, që tjetër nga temi. Ta dije, ta dije, se sa të tu shpi. Armando, ta di që je i fundit ndër të paktët të mbijetuar që janë bërë pjesë e shtëpisë të Big Brother që ditën e parë. Që ne na duket se nuk kemi një copës të madhe të historisë së shtëpisë Big Brother VIP 2-shit me ne në studio.